Me rastin e 75 vjetorit të vdekjes së mbretreshës së maleve Edith Durham, Muzeu Historik Kombëtar në mes nëntorin e kaluar ekspozoi gjithë veprimtarinë e saj kushtuar Shqipërisë dhe kombit shqiptar. Edith Durham ishte artiste, shkrimtare e shquar britanike që u bë e famshme për shkrimet e saj antropologjike rreth jetës së Shqipërisë dhe shqiptarëve në fund të shekullit 19 dhe në fillim të shekullit 20. Ekspozita përmban fotografi dhe skica të realizuara nga Edith Durham gjatë udhëtimeve në përviset shqiptare. Drejtori i Muzeut Historik Kombëtar, Dorian Koçi, gjatë guidës që na bëri në këtë ekspozit, ai u ndal në veçanti në rolin dhe kontributin e çmuar të mbretëreshës së maleve në çështjen shqiptare dhe veprimtarinë e saj të dendur në Shqipëri. Mund thuhet se është një nga zonjat e rënda angleze, në fjalët e historianit Noel Malcolm, veprat e cilës pas ngjarjeve tragjike që ndodhen në ishin Jugosllavi, filluan të rilezohen me vëmendje. Çka do të thotë që Edith Durham nuk ishte një shkrimtare thjesht e kohës, por ishte një shkrimtare që kishte lënë dhe studiuese që kishte lënë disa prognoza shumë të rëndësishme, të cilat nxorën kryesërisht në teatrin e luftimeve ballkanike që u ndërmorën në ish Jugosllavi. Ne kemi filluar ekspozitën me disa foto të cilat fillojnë nga jeta e saj në Britani. Ajo ishte fëmia më e madhe i një familje britanike prej 8 fëmijësh, u shkollua në një akademi arti çka i dha mundësinë që ajo të ishte një piktore në Royal College në Britain, në Britani, dhe këtë talent të jashtëzakonshëm saj ajo e përdori më vonë dhe në skicimet e shumta që ajo bëri gjatë udhëtimeve të veta në Ballkan. Në Shqipëri për herë të parë ajo erdhi kur ishte në moshën 37 vjeçe, e lodhur dhe me një shëndet të mpakur për kohën, erdhi për të gjetur një qetësi dhe një në Ballkan ose në trojet e Turqisë evropiane siç quhej në atë kohë. Për herë të parë ajo vizitoi Serbinë dhe efektet e vizitimit të Serbisë ishte edhe libri i saj nëpër trojet Through the Serbian Land, pra nëpër trojet e Serbisë, por ajo ra në kontakt me shqiptarët që fillim në Serbi, i pa ata në një mënyrë romantike, si luftëtarë të fortë dhe me kostumet e tyre të veçanta, dhe mande ka përceu ufirin në vitin 1901 erdi në Shqipëri, ku filloi dhe udhëtimet e saj të para, dhe që atëherë ajo ndoqi rreth 7 udhëtime, të cilat edhe dizenjuan pjesën më të madhe të aktivitetit të vetë të saj. Domethënë ka ardhur 7 herë në 7 herë në Shqipëri. Këtu për shembull neve kemi një hartë e cila është marrë nga British Council, që është udhëtimi i tretë i zonjës Edith Durham në Shqipëri, ku ajo erdhi dhe si përfaqësuese e komitetit humanitar Macedonës, Macedonian Relief Committee, sepse bëj fjalë në vitin 1904 për krizën e madhe humanitare që shpërtheu në Macedoni pas kryen ngritjes së lindjenit të popullsisë Macedonatë dhe shqiptare për më tepër drejtor. Ajo ka vizituar Serbinë, Macedoninë, Malin e Zi, por është dashuruar më shumë ti me Shqipërinë, le të them. Ajo nuk e fshe këtë edhe në shënimet e veta dhe shpeshherë ndonjëherë edhe është paragjykuar për këtë gjë, por ajo e ka shprehur drejt për së drejt duke thënë nëse shtetet e tjera kanë formuar shtetet e tyre kombëtare dhe kanë mbështetjen patronazhe të një fuqie të madhe, shqiptarët në fakt janë në hallin më të madh sepse janë të vetëm në gjithë të përpjekjet të tyre ndaj perandorisë otomane. Dhe për këtë arsye ajo u mundua që të ringjate dhe të tregonte në Europë se çfarë ishte ky shtet dhe për herë ky komb. Dhe për herë të parë në shkrimet e saj është nga të parat udhëtare britanike që e heq fjalën Arnaut për sa u përket drejtimit shqiptar dhe vendos fjalën shqiptar duke e transliteruar dhe në anglisht në shkrimet e saj ashtu siç e thërrisin njerëzit në territoret shqiptare vetveten. Dhe ajo shëtit Kosovën e sotme, shëtit Shqipërinë, shëtit Malin e Zi, edhe kemi foto të mrekullueshme të cilat vijnë nga fushë Kosova, nga periudha të ndryshme dhe qytete të Kosovës,
nga Gjakova, nga Prishtina, pjesë të rëndësishme të talentit të vetë si piktore, edhe e shprehu dhe në skicat të ndryshme, si që shkjo skic e një rrugës së Ohrit, në cilin ajo e vizatoj duke na dhenë Ohrin e vjetër, në apo si që janë mali Melesinit në Bileskovik, në bitë që në qytetë vogë, apo rrëtë Sofrës në një vishtë, apo një qenit të prejstës. Të gjitha këto i ka skicuar dhe i ka fotografuar vetë ajo, apo? Po, ka disa gjëra shumë, gjëra të rëndësishme që vinë në fakt për ertë parë, si që shikojmë të pamje, kjo është kostum tradicional në përmet, po të mëse përdojnë nga të gjithë albanologët, sepse ka të skicuar kostumin kombëtar të shqiptarve të asaj zone. Me një to vizatime janë për herë të parë të ekspozuara sot? Vinë në Muzeun Historik Kombëtar për herë të parë, sigurisht që njife në një qarkë shumë të vogël. Ashtu si që është dhe guri përmetit dhe ne arim të shikojmë një pamje të përmetit të atyre viteve në 1904. Po kështu janë dy foto të rëndësishme, si që është varka në lumin Vjosa pranë Tepelenës, ku shquhet ura e Alipash Tepelenës e ndërtuar, po që ishte prishur dhe që lumi Vjosa kaloi me një lundër, po kështu kemi dhe kajmëkamin e Tepelenës, dy autoritete lokale që ajo i takoi me 1904 dhe që i ka pikturuar. Shumë interesant është pamje nga fshati Shelcan në Elbasan, në Shpat, në krajinë e Shpatit, në cilën ndodhet edhe kisha e Onufrit, por kjo popullsi, për cilën ajo ka lënë edhe dëshmi, ishte një popullsi kripto-kristiane. Pra autoritetet Osmane ajo përdorte emrat besimit musliman, kurse në vetvete në Shqipëri praktikonte kristianizmin. Dhe vizita e saj në 22 prill 1904 është një dëshmi e thellë e përpjekjeve të mëdha të kësaj popullsie për të ruajtur identitetin e vet, në cilën ishin përfshirë dhe fuqitë e mëdha, duke përfshirë edhe rrusinë e largët që përpiqen që të mbronte statusin e tyre. Drejtor, kur jemi tek fuqitë e mëdha, meqë Edith Durham vjen nga Anglia, në shënimet e saja, ka diçka ku thuhet për konferencën e Londrës kur edhe atëherë? Ajo e ka kundërshtuar konferencën e Londrës dhe ka qenë një nga avokatët më të flakta të krimit të një Shqipërie mbi baza, jo mbi baza të vetëvendosjes dhe mbi baza të parimit etnik. Atje ku ka shqiptarë më tjetër, duhen shtrirë edhe kufit e Shqipërisë dhe vetë vepra e saj. Për shumë, si që mund shikoni, disa qytete të skicuara e tregon të gjë, sepse ajo ishte një njëri i terenit që eci dhe preku me këmbët e veta gjithë teritoret shqiptare. Në vitin 1911, ajo është një nga antarët e themelimit të shoqatës anglo-shqiptare, cila është shoqata më e vjetër që vazhdon të jetë efektive e sot, që në vitin 1911 për të drejtat e shqiptarëve, për të mbrojtur para kancelarive europiane dhe kryesisht britanike, dhe sigurisht nuk ishte as edhe në dëshirën e vet të saj që të arrijë dhe të ai copëzim që u arrit në konferencën e Londrës, që sigurisht ishte shumë i dëmshëm për popullin shqiptar. Sa ka qenë periudha më e gjatë që ka qëndruar në Shqipëri Edith Durham? Edith Durham ka ardhur 7 herë. Edith Durham ka qëndruar në udhime të cilat zgjasin një vit e gjysmë dhe pastaj shkonte dhe qetësohej. Por gjatë kësaj kohe unë mund të them se që nga viti 1904, kur ajo përfshihet, dhe deri në vitet kur ajo vdes në vitin 1924, mund të jenë 40 vjet aktive, pasi si të shikoni, neve kemi këtu fraza shqipe dhe fjalor nga itinerari ultimit të saj, në të cilin ajo mblitë dhe fjale shqip për të pasur një fjalor, por si që të shikojmë dhe në pas, ajo ka një letër këmbim të dëmdur me shumë figurat të shquara patriotike të Shqipërisë, në cilën diskutonte problematikat e çështjes kombëtare të shqiptarëve. Në cilën fushë u orientua më së shumti apo shkruajti më së shumti për Shqipërinë, për kulturën, për historinë, për traditat shqiptare? Librat e saj në fakt janë një enciklopedi e vërtet, sepse nuk janë shkruar me qëllimin për të bërë një libër të mirëfillt historik me burime të cituara sipas parimeve akademike, as një libër antropologjik apo një libër ultime. Është një ndërthurje shumë disiplina në të cilët ajo është shumë e ndihshme për të konstatuar dhe për të hedhur në letër atë që ajo shikon vetë me sytë e veta. Sigurisht që ka një lexim më të gjerë të historisë së vjetër të Shqipërisë, të
Skënderbeu të figurave të heronjve, apo dhe të ngjarjeve që ajo përjeton, si që janë kryengritjet e mëlla që fillojnë që në vitin 1908 deri në vitin 1912, por unë besoj që është ngjilloj shkrimi i cili ishte literatura e udhëtimit, ishte shumë i njohur në shekullin e 19 dhe në shekullin e 20 në Britani, si një lloj literature që sillte të reja nga një botë e cila dukej sa larg, po aq edhe afër. Mos harojmë që Shqipëria ishte ende nën dhe Maqedonia në atë kohë dhe një pjesë e Serbisë apo edhe Malit zinë nën sundimin otoman. Nën sundimin otoman, kështu që ata konsideroheshin si pjesë të trojeve të Turqisë Europiane, pra ndilte kërshëri, por rëndësia e saj është që në fakt ajo përcjell me një besueshmëri të gjitha ngjarjet në rajon. Dhe për këtë arsye unë besoj se edhe historiani më i famshëm britanik që është marrë me Kosovën, me Bosnjën, por edhe me pjesë historike Noel Malcolm, vazhdimisht e citon në shkrimet e veta dhe është prerur sepse që është e vetmja prognozat e cilës dolën shumë të qarta dhe në ngjarjet që ndodhin më vonë në ishin e padyshme. Si ka mundësi që një grua e vetme nga Anglia të vi këtu dhe në ato periudha, në ato trazira që ishin ngjarje të rëndësishme luftrave, si ka mundësi që i kanë mbijetuar kësaj një grua e vetme? Në radhë parë kemi parasysh mikpritjen e bujarinë shqiptarëve. Në radhë dytë ajo përfaqësonte ishte në shtetet e një perandorie të fuqishme, siç ishte perandoria britanike, mbante një pasaport udhtimi të tyre dhe në cilën edhe autoritetet osmane, por dhe autoritetet e tjera të huaj ishin të detyruar ta respektonin, por në radhë të tretë kjo është edhe një shprehje emancipimit të shoqërisë britanike të asaj kohe përkundrejt moraleve shumë të forta viktoriane që ishin në shoqërinë britanike të kohës. Edith Durham konsiderohet edhe si një nga fillesa dhe lëvizjes feministe në Britani, çka me të vërtet shqiptare u bën derë, sepse në vendin ku ajo ka ushtruar aktivitetin, ka qenë pikërisht Shqipëria dhe trojet shqiptare në rajon. Këtu për shembull kemi disa artikuj në shtypin britanik të shkruara nga Miss Durham. Help wanted for Miss Durham, okay. Janë raportet saj, apo është një letër e Edith Durham i dërguar Kristo Dakus nga Podgorica në 7 mars 1913, apo kemi dhe një letër të Edith Durham i dërguar Kolma Rubit në malin e zinë 5 shtator të vitit 1912, të cilat janë apo letra dërguar Milto Sotir Gurës dhe figurat të tjera të shquhara të rilindjes son kontare. Këtu e kemi për shembull të hipur Mikan, është një fotografi shumë e njohur e saj, gati për të nisur në jug Shqipërisë në një ambient shqiptar, siç kemi këtu për shembull një skicim të saj nga Durrësi i Korikut 1914, si mund të shikojmë një pjesë të qytetit të vjetër, apo një foto të marrë që është selia e qeverisë përkohshme të Shqipërisë mesme e formuar nga Estat Pash Totani, që është nga fotot e ralla që tregon, le të themi, edhe të dokumentim të historisë shqiptare. Drejtore, gjithashtu Edith Durham ka pasur dhe ka njohur edhe nga afër personalitetet të shquara të kombit shqiptar apo jo? Po, ajo ka pasur një lidhje të shumë të ngushtë me disa nga figurat kryesore të lëvizjes kombëtare shqiptare, duke filluar me Fajkonizën, duke filluar me Fanolin, me Ismail Kemalin, me Prengbi Pashdodën, me Mitat Frashrin, me Hoç Kadri Prishtinën dhe me radhë me Hasan Prishtinën, pra ka qenë një njëri i cili ishte dhe lëvizje në qartjet patriotike shqiptare si një njëri i shtëpis, pra si një njëri i cili ndaj të cilës mund të mbaheshin sekrete, por për më tepër ka marrë pjesë dhe në debatet e drepërs të drejta të saj. Edhe për shkrimin e historisë e Shqipërisë së kësaj periudhe. Në fakt, ajo edhe është nderuar dhe respektuar nga elita shqiptare e kohës, të cilën e ka parë atë si një pjesë harmonike të vetë elitës së vetë, të vetë qytetërimit të vetë. Kontributi i saj vazhdon deri në kohët e mëvonshme, sepse ne për shembull gjejmë letrat e Edith Durham i dërguar zotit Dervish Duma në 1937, kur ai punonte pranë u bëhet më vonë shefi i sektorit shqip të BBC-s.
apo një letër e Edi Durhami dërguar Fanolit në vitin 1943. Pra, ajo merr pjesë deri në momentin që vdes në të gjitha ngjarjet kryesore të Shqipërisë. Mos harojmë, është gruaja e vetme që pas agresionit fashist të 7 prillit 1939 proteston e vetme me një tabel pam Ministrisë së Punëve të Jashtme të Britanisë, duke thënë hand out lart duart nga Shqipëria dhe kërkonte ri-stabilizimin dhe formimin e njohjen e tërësisë territoriale të Shqipërisë. Pra, është një grua e cila nuk kreshti kur së vepruari dhe së menduari për Shqipërinë dhe në fakt edhe elita shqiptare e kohës u përpoq për ta nderuar dhe respektuar. Kemi parasysh këtu në vitin 1929 asaj jepet urdhri i lartë Gjergj Kastriot Skënderbeu nga mbreti Zog. Këtu kemi disa mirënjohje, të cilat është një punë që neve kemi dashur që ta ndërtojmë, janë vargjet e Azdrenit, i cili ka bërë edhe himnin ton kombëtar, dhe unë besoj se edhe neve në këtë ekspozit homazh që kemi hapur sot jemi një pjesë e tributit që shqiptarët duhet të vazhdojnë dhe t'i bëjnë kësaj zonjës së madhe. Unë besoj se ka ardhur koha që një nga sheshet qendrore në Tiranë duhet të marrë emrin e Miss Dur Edith Durhamit, apo dhe vetë shoqëria jonë të kontribuojë për ngritjen e një monumenti të saj, pasi me të vërtet Miss Edith Durham meriton jo vetëm nderimin dhe vlerësimin ton, por edhe një shprehje mirënjohje të asaj që bëri një Shqipëri në librat e veta atëherë kur ajo nuk ekzistonte si shtet. Dhe besoj ky është një kontribut shumë i çmuar i saj. Edith Durham do të mbetet përgjithmonë një kujtim i bukur për shqiptarët. Një personalitet i nderuar dhe i dashur, sepse ajo nga dita që shkeli në tokën shqiptare, u mrekullua jo vetëm nga natyra, por edhe nga shpirti e vlerat e shqiptarve.